nderuar teleshikues, ju flasim nga studio e televizionit Sot 7. Është ndarë këtë dështun nga jeta në mënyrë të parakoshme gazetari dhe analisti i njohur Andrea Stefani. Mësohet se Stefani ka ndruar jetë në një spital në Rom, ku kuroi prej kohësh pasi vuante nga një sëmundje rëndë. Andrea Stefani, prej më shumë se 20 vitesh, ka qenë gazetar, drejtues dhe analist në organet të ndryshme të medias shqiptare. Andrea Stefani për vite me radhë ka drejtuar edhe një cikël emisionesh në televizionin Sot 7 në Pogradec me karakter politik dhe kryesisht për zgjedhjet lokale të bashkisë së Pogradecit. Ai njihet për qëndrimet dhe pikpamjet jo konformiste me pushtetet e radhës në Shqipëri. Dimensioni të tij si gazetar i bashkëngjitet edhe aktivizimi i theksuar veçanërisht në përpjekjet qytetare kundër korrupsionit dhe dominimit autoritarist të shtetit. Ka qenë kryeredaktori dhe themeluesi të përditshmes Shekulli dhe për shumë vjet drejtues i programit investigativ antikorrupsion Hapur. Për më shumë se 10 vjet, ai ishte i mjaft i pranishëm në debatet e përjavshme televizive. Është autori i librit publicistik Albanistan. Televizioni Sot 7 i shpreh ngushëllime familjes për ndarjen nga jeta të njeriu të tyre të dashur.